E pra, ishte ky lajmi kryesori ditës së sotme, tani më zyrtare Sali Berisha është në arrest shtëpiak, aktualisht ish kryeministri ndodhet në banesën e tij, por gjykata ka vendosur gjithashtu, sikurse e tha edhe avokati edhe ndalimin e udhëtimit jashtë, që i duket absurde. Nga ana tjetër, dikush do e ruaj zotin Berisha në hyrje të saj. Çfarë pritet të ndodhë, a do ketë ai akses të mëtejshëm me Partinë Demokratike, për krasit e ti, a do ketë rolin e kreu të opozitës në Shqipëri, diskutojmë të gjitha këto, teksa në studio, mi pres antar në kryesisë e Partisë Demokratike, zotin Çlirim Gjata, faleminderit që jeni me ne. Mirë dita, faleminderit. Për ju është e qartë? Duhet me lexuar syetimin e vendimit, si jurist tani po flas, po gjërat janë shumë të mëdha se sa një vendim, gjykate, një vendim arresti, i dhënë nga një gjyqtar e pushuar dikur nga puna, dhe që nuk guxon t'i jap dorëheqjen, t'i jap dikujt tjetër, kaq presionin e madh ka, se ndryshe e qërojnë për aty, e heqin me vrap. Edhe që nuk e ka shkruar as në formularat e vetingut që jam shkarkuar një ditë nga detyra nga Sali Berisha, gjë që jo vetëm që e largon nga ajo detyrë sipas ligjit, jo sipas ashtu, por e qen për ndjekje penale si rasti Luan Dacit, që u quaj për ndjekje antari KPA-s. KPA-s. Shkallës 2 të vetingut, u quaj për ndjekje penale se nuk kishte shënuar ka shkarkuar gjë penale. Nëse. Po, dihet me dy standarde është vepruar historikisht në këtë vend. Unë do të ndalem pak, dëgjova deklaratën e Ramës, që smerem tha me nën gratën, ke parasysh, padroni i Shqipërisë, Zoti, Ayatollahu, ka vite tani që deklarohet njësoj. Që qëndron mbi njerëzit, mbi gjallëzat, ai thot nuk merrem, thotën me këtë mimo zotëri, kur bën nën grata van gjushdakon, që janë ndalun vizën dhe e pyetën Edi Ramën, i thanë, "Është miku jot," i thanë, "Nuk ma cakton mua," tha departamenti i shtetit, "kë kam miq e kë s'kam." Çaj kokën u dha, jam i pavarur. Dhe sa tani me gjysë zëri thot nuk guxon të shprehet. Nuk e ka problemin ai te Sali Berisha. Ku e ka problemin? Ka te vetja vet te çështja me Gonigal. Po me sa duket nuk është shërbim me Gonigal në këtë moment. Prit nderuar. Rama e di shumë mirë që se amerikanët një ditë të shesin, se s'është as i pari as i fundit. I shkun gjyqtarës për me pranua ankimin e Ali Beit kundër vendimit të vulës, Rion Velia, Juri Kim dhe një antar e vetingut. Do ta bësh tan nëse do të marrësh vetingun dhe ne të japim fjalën thotë që do të kalosh vetingun. Ne dha ajo. Ku e dinte që është kundërshtim me ligjin, ne dha. Iku jurikim e qërum për aty e hoqi vetingun. Këtë të bëjnë amerikanët. E dinë ti Rama atë punë. Pra amerikanët pastrojnë veten në këtë proces? Amerikanët pastrojnë gjithçka. Përfundojnë edhe si në Afganistan, nëse çajnë kokën. Pra, nëse një nën gratë ndaj Sali Berishës është gjithashtu pjesë e pastrimit? Jo, nuk është çështë, jo, është konjunkturale, nën gratë nuk merrem jo, me nën gratë. Po ndjek logjikën tuaj me burgun. Çështja me Gonigal i ka gati arrestin e Dirama. Po e mban akoma lobi Sorosit në departamentin e shtetit. Po e mban fuqishëm. Po e di shumë mirë që nuk të mbajnë dot atë jetën. Një ditë do ikin, vjen tjetri, si bëhet von fare. Ku e kemi ambasadorin Luj, që thoshtë, do kapim peshit e mdhej, i kërkoj kryetari gjykatës kushtetuese atëherë, tha, ma lë ligjin fuqi, tha, se te ke mandatin nga unë, në veting, e kaloj shkallën e paraj, i ku Luja e humbi shkallën e dytë. Tani, kjo është, e din të gjithë, i din shumë mirë të gjëra. Qështë të nëngratave janë konjunkturale, sot hiqe nesër vjen, oh, ua, sa herë në rojnë administratë. Nëse vjen automatikisht nuk hiqen më. Si, patën të thotë departamentin e shtetit. Ato të numëroj listën e nëngratave, e kemi ardhë për të po flasim për vendimin e sotën, se po dush për listën e nëngratave. Ju e nëzorët të kjo pjesë. E nisa nga deklarata Ramës. Pa tjetër. Nuk foli për arresin, a i tha, nuk merem me nëngratën. Po ti dikur departamenti i shtetit nuk ti cakton të miqë qaj e kokën ti. Po ndoshta se tani po ndoshta është shprehur në këtë formë për të ndëruar. Lëre më shumë se s'mund të komentoj mendimet e gjykatës. Vet, më fal, e dia i vet këtë punë. Ai e ka një problem këtu te arresti Berishës. Atë është ai e donte që ta pastrohet hiqte nga parlamenti Berishën. Prandaj çështja është më e madhe se sa një vendim gjykate. Që të mos e kishte në parlament nuk e përballonte dot si opozit. 8 kërkesa për komisione ndihmore parlamentare. Asnjë nuk e epaj. Prandaj e nxitoi me urdhra me gjyqtarët pushuara nga puna nga Sali Berisha e me prokuror që mos i hym historive vendos arrestin. Zoti Gjata, që të rikthehemi temës së ditës, a temës së ditës ka parlamenti sot me këtë vendim? Nuk është problemi aty, mund ta heq fizikisht nga parlamenti. Unë gjithmonë e kam thënë, te opozita kam frikë autocensurën, unë jo censurën. U s'kam problem çfarë bëj, ku do shkoj, deri te pushkatimi, se s'kam atë.
e nëmbrojnë, është kontrat e pushkatime. Nuk e kemi ne me ligj. Po nuk i dihet se ku po shkon puna drejt asaj, se kshu e filloi me Burgos, e graduar, e paçi sragoj njëri, vazhdoi më fort, pa ja deri në katastrofa njerëzore. Diktaturat kshu fillojnë si eksperimenti Bratkosës, nuk i ngrohtë gradualisht. Tani jemi këtu ku jemi. Ai donte ta ishte nga parlamenti dhe urdhëroi arrestimin e tij. Por ama kur e pyesin, nuk flet, asnjëherë nuk ka fol. Sepse ka hallin e vet, ka Begonigalin atje. Dhe di shumë mirë që një ditë kanë për ta shitë amerikanët. Dakor, dhe e shef atë, jo në fund të tunelit, po në hyrje të tunelit. E drejt, por sot lajmi ditës nuk është për sajt, dakor, thjesht për deklaratën e tij. Tirat pastaj janë sa i takon shkelje procedurale që ka bërë prokuroria me këtë gjykatën, ata i takojnë Strasburgut. Do vinë një ditë, do shkojnë në Strasburg, shkelje procedurale në procesi pa rregull ligjor. Do jemi këtu, do flasim. Pra, ju po thoni atë që vetë ish kryeministri e ka deklaruar që po bëhet gati këtë çështje të çojë në Strasburg. A ka filluar të bëhet gati do shkojë në Strasburg? Sepse tha, fillimisht do të kaloj gjithë hallkat e sistemit të drejtësisë shqiptare. Këto janë procedura, këto i din avokatët. Avokatët i ka shumë të mirë, unë po të diskutoj ti tani politikisht. Dakor. Ndalemi politikisht. Nuk e hesht të do sa liberishën ky vendim. Për të nderuar, këtë po them. Nuk e vini re që jemi vetmi vend antar i NATO-s që kemi shefin opozitës të arrestuar? Kjo është politika që bëhet. Se nuk flet Rama apo ambasadorët ndërkombëtarët për këtë? Si kemi një opozitë që lufton parlament, kërkon të drejtat kushtetuese për komisione hetimore parlamentare dhe nuk i jepen? Le të jetë çfarë dojmë, le të jetë super e kriminalizuar opozita. Praktikisht kjo është një e drejtë, duhet i jepet. Se ka kushtetuta, ka ligjë, s'ka lidhje këtu, me nëngrata, pa nëngrata, ti është çfarë duash. Ti këtë duhet ja japësh se e kërkon ai. Po për këtë ka një ligj, i cili do kalojë në parlament. Po pra është ligji për komisionet e timore parlamentare, është edhe kushtetuese. Opozita kontrollon majorancën në forma demokratike, këto janë standarde demokratike. Po si patë, këto është kot pastaj se s'ke demokraci. Dakor. Qeveria bën çfarë do, e çfarë do bëj opozita? Se mirë, ja mund të dalë gjë një televizion edhe flet aty. Pastaj ja vim te televizioni, jo po flasim ne këtu. Po pastaj fjalë bukra gurët në tras. Po nëse flisni të gjitha televizionet diçka do bëhet atë. Ligji, po drejt asaj po shkon. Ne jemi fiksit e rrugica ati të famshi Gjermanit. Ditën e parë kërkun komunistët, ditën e dy socialdemokrat, ditën e tretë hebrejt, ditën e katërt si kur erdhën tek unë thasë kishte mbetë më njëri. Kur të vinë tek juve se e fillur me Elton Qynon. Gjitha këto janë eksperimente, janë matje pulsi. Të cilat ne nuk po duam të shikojmë. Po të qëndrojmë te kjo çështje e on. Nuk është problemi te një arrest, s'kan kokën Sali Berisha për një arrest. Berisha kaloi 91, 92-shin me sigurimin e shtetit. Berisha kaloi dy atentate, një në shkallë Nur, se nuk e di, për moshën jeni shumë i ri, nuk e di 97-ën në ashtu, edhe i hodhin bomb miting. Berisha pra, dhe në asë nuk ka iku në herë i caktoj polisë të dera, pa i ku, në shu, tjetër, që s'ka kalu në këtë, nuk i bëdo, nuk është problemi të arrestimi Berishës. Edhe njerë, të opozita, unë kam frikë autocenzurën. Për shumë, e dini kush është biznesi më fitim prurë sot në politik? Ma thoni. Të sulmosh opozitën. Para, ja, zakon shme hidhet. Në për televizion, në analist, në një gazeta, portale, pa fund, vetëm së të ndërkombëtar, po, vetëm sulmosh opozitën, biznesi më fiti për rrës politik. Sot e quajnë Partia Demokratike, grupi i rithebelimit. Me gjithë se kemi një vendim, vetëm një vendim fuqi është vendimi Agrëzhukës, që na njef ne si Partia Demokratike, po ta shimë të zgjasim. Po, Partia Demokratike, Lulzim Bashës, para pak ditësh, kishtë nëzirë një tjetër dokument, që njëj në fuqi, partia... Po lërima ato vë qifë opozitën, kush gjukata, po bënë... O inderuar, kush po bënë opozitë, kjo është e rëndësishme, po le prralla procedurale tani, një vendim tu, futi bulen atje, futi firmën tu. Po mos nështë kjo pjesë autocensurës, ndaj po jo si e sërgumen. Opozit, inderuar, kush po bën opozit? Ajo që po bën opozit, po goditet, po arrestohet. Okay. Indalohen komision, sot... pëse zde Lulzim Basha të kërkoj komisionet i morë parlamentarë, si që kërkojnë po kjo... Por i merët jo këtë vërtetim, jo kjo balët që të një këto. Zotë gjata, ju kam juve sot këtu për këtë qështje, jo për Lulzim Bash. Po pra, hape tani, për ne po thëmë, ore, shiko kush po bën opozit, ajo po arrestohet. Këtu është problemi. Tani, a do vazhdoj të bëhet opozit? Pa tjetër që do vazhdoj të bëhet opozit. Do shë edhe më radikale se kjo. Do shë edhe më radikale se kjo. Qështja është, gjitha mita administratave që kanë zënë vend për parae, për biznese, për poste, për spake, në për gjukata, dhe zbatojnë urdhët e diramës, du e shofit dhe përdit,
Po kështu është kur je pengë se ke jetën tënde në dorë. Që pretendohet kanë mbështetjen amerikane, të lejnë gjinazën derë amerikane të shesin kur të dush, as i parë as i fundit nuk kanë. Po, se shkoni bien aty numrit që të kanë dhënë, ndoshta një ambasador dikush, ky numër nuk ekziston të del. Atëherë është prandaj nuk ka, po sa herë kanë majt në krah amerikanët në ver, i kanë vënë çadrën në ver dhe ja kanë hequr ndihmën. Dakor. Prandaj që mos troshkasim te ajo. Problemi është politik me opozitën. Problemi është politik. Çfarë do vazhdojë opozitën? Problemi është politik. Çfarë ndodh nga sot? Nga momenti që në derën e Zotit Berisha shfaqet një polic, një gardian e vendosur gjykata. Policia sa doi tashu. Ah, një diçka desha me tashu. Nuk e le pash aty në shpallë se presim të dalë vendimin, nëse keni ndaj shkurtim në diçka, duhet ta nxjerrin. Nuk e kemi ende në çastin që shpallët. Meqense bashu, ka ndodhur një gjë e tillë. Vendimi ishte të hanëm duket apo të martën? Po, të martën. Mos gaboj se kam ashtu tani kam harru. Të martën ishte vendimi. Edhe u shty për të mërkurën. Kush është ju? Për ta shty gjyqtarja për të shpallë vendimin. Shfrytëzuan kohën avokatë dhe thanë, kemi kërkesë për përjashtim. Dhe kanë të drejtë brenda 3 ditëve të bëjnë kërkesën, po ama të marrin provat. Ktu ndodhin probleme procedurale, nuk do të hiqi ka sqaruar që nuk na u dhan të gjitha çka duhet më u dhan. Ati edhe u la për të shtunën. Ajo shtyrje të martës për të mërkurën, a di pse u bë? Sepse duhet arsyetonte gjyqtarja se ku e gjen në ligj ndalimin e komunikimit me persona të tjerë, ndalimin e çdo lloj komunikimi në çdo formë me persona të tjerë përveç atyre që banojnë në një shtëpi. Pra ku është në ligj? Procedura juridike nuk e njeh këtë formë? Absolutisht kërkuar ku ka më sigurimi me thjesht drejtën fjalës. Se ekziston. A se në vjeri se ka shkruar në herë, tjetër mora, të vriste. Po në procedurë këtë fjalë se ka shkruar, nuk është e shkruar me kërkun. S'ta pranon, pra ne them je i vetmi. Po do shta vend, tek vendimi po final do mëson që nuk është. Je i vetmi vend antar i NATO-s që ke shefin opozitës në Burg. Ka arrestuar. S'po them Burg, po ta arrestuar. Po kjo do t'ju jap forcë juve tani, apo t'ju intimidoj? Tani absolutisht shumë më tepër forcë. Por ama ka një gjë. Kush të vrasin të bëjnë më të fortë. Ka një gjë tani. Ajo e shtiu për nesërmen. Dhe u mblodhën tërë këshilltarët e Ramës, juristët, tërë ata që kanë bërë reformën në drejtësi, ata në mendjen e drejturit. Dhe 3 ditë rresht nuk ja dolën dot t'ia bëjnë atë vendim. Se se kishte se aty. Dhe ti në qofë se do më lejosh. Pa kjo se që a thot. Se është të mërshme. Njeni 222. Ekziston pezullimi ushtrimit të një detyra shërbimi publik. Për shembull, mund ta pezullosh ushtrimin e detyrës Sali Berishës. A një ministri, a një drejtori. Po ligjërisht nuk e ka. Prit pra një minutë. Jo, më ligjërisht, mund ta pezullosh. Prit pra ta shpjegojone, thot ligji. Okej. Çfarë do të thotë? Me vendim që disponon pezullimin e ushtrimit të detyrës shërbimi, gjykata i ndalon përkohësisht të pandehojë plotësisht veprimtarinë që lidhet me to. Bie fjala komunikimin. Se me deputeti ka komunikimin, veprimtarinë që lidhet me to. Pra mund t'ja ndaloj gjë të pandehurit, Berisha s'është i pandehur. As i akuzuar, madje është në hetim. Por çfarë thot pika 2 e këtij neni? Kjo mas nuk zbatohet ndaj personave të zgjedhur sipas ligjit elektoral. A kupton tani? Po pse e bëri SPAK-u kërkesën ndalimin e komunikimit me persona të tjerë? Kur këtu e thot as pezullimi nga detyra për deputetin nuk lejohet për personin e zgjedhur sipas ligjit elektoral? 3 ditë u shtyn për me bë. Sot ta shoh i kanë vënë policë të dera, por ta shohim me vendimin se nuk e dëgjova, nuk e kanë vënë të ndalimin e komunikimit me të tjerë. Më kupton tash Sali Berisha të mos largohet nga banesa e tij e ndodhur në adresën thotë. Po ikso, si dhe të mos komunikoj me persona të tjerë përveç jo, atyre që bashkëtojnë. Kërkesa kjo. Ky është vendimi i shkurtuar. Po. Ka dalë vendimi i shkurtuar. Po. Okej, okay, ta shohim atë. Ta shohim sapo të arsyetohet, ta shohim që ta atë. Çfarë do të thotë kjo tani? Tani, kjo do të thotë që është ekstreme. Se u se dëgjova, deri tani nuk e dëgjova. Jo, atë? Se sa doli dhe prandaj përfitova nga rasti që ta, që ta lexova se kush kruhet konkretisht dhe t'ju apërcjell. Kjo nuk parashikohet në asnjë dispozit që i ndalohet me komunikuar me persona të tjerë. Nuk ka ligj që të ndalon të komunikosh edhe pse je arrestuar. Çfarë ndodh tani? Ankimohet? Mi më ankimi me dhe procedurale, mor zotri. Po, pa tje, po ne këtë duhet kuptojnë zotë gjatë. Politik... Qëfar do ndodhë me zotin Berisha? Në qovë se gjukata kërkon që zotin Berisha mos ketë asnjë komunikimet të tjerë. Dëgjoni,
Ç'a do ndodh me zotin Berisha? Ka 33 vjet që pyetet ç'a do bëhet shumë për zotin Berisha, ç'a do bëhet zotin Berisha? Jo, po pyet ja se çfarë do bëhet konkretisht. Kjo është çështja. Konkretisht ke arrest shtëpie mor burr. Ai do vazhdoi të komunikoj, nuk e ndalon dot të komunikoj një njerëz të tillë. Po gjykata e ka nxjerr pra vendimin. Po lere më është politik, politike zoti përgjigje me politik. Nuk është vendim gjyqësor, ai është politik një vendim gjykatës zoti gjykata, ajo një vendim arrestojnë të gjithëve. Një sekond, vinë na arrestojnë të gjithëve. Se s'ka rrugë tjetër. Aty. Ne kemi ndarë mëndin, le të vinë, na arrestojnë të gjithve. Do shkojnë ekstrem kjo histori. Nuk ka bashkë. Ja ku ta thot ligji, ndalohet, o zotri, ndalohet, kjo dispozit, pezullimi nga detyra, dakord, dhe ushtimi veprimtaris që lidhet me detyren, komunikimi me njerëzit, nuk zbatohet në personave të zgjedhur si pas ligjit elektoral. Nuk zbatohet. Pse zbaton ajo? Dhe ti më thu që të ndodhë me Berishën. Jo, më po them qëfar do bëni ju në këto kushte, sepse ju po thoni që ta një po shkelet të drejtë. O, nuk guxon asnjë mediatik sot të kap gjyqtarin të thotë, shi që po bën më i zoj ku ligjit. Zoti Gjata, nuk e ka mediatiku të merret me gjyqtarin në detyrë. Si se ka mërë. Po jo, për kundrazi, ka ca jurist dhe ne duhet të bazojmë të kjurit. A do lem drejtsin të bëj punën e me? Jo, më nuk është problemi lem drejtsin, se drejtsia vjen dhe të arreston kotë. A do e qoni Berisha në apel? A besoni në këto kushte Berisha do dani i palari, pa fajshën? Ise, më tjetër histori më ardhën procedura, po them, më flas politikisht, ti vazhdo procedurën, kujt procedurën është? Po i dar. Lexo kodin e procedurës penale, ti jep tjerë shpjegimet aty se ç'a duhet bëhet proceduralisht. Se si po, bë, kur do bëhen ankimet tani, s'ka marr të flas tu si në, un po diskutoj politikisht. Patjetër, por kjo ndërruar, kjo gjykat me këto veprime, ç'a shikoj un? Do të vi ty e tjetrin të thotë. Ke nxjerrë sekretet i morti. Te marrin për leckë se çojnë atje. Kush do të mbrojë? Po nuk dolin të thonë, o gjykatë ke marrë vendim politik. Do vitë marrë i tjetën, se këshu fillojnë gjërat. Këtu është problemi. Problemi është vetëm politik. Nuk është që është i procedurës, do ankimosh, do ja, ankimosh, formalisht bëhen ato. Po nuk, unë s'po pys për që është i procedurës, zoti Gjata. Pa të përbëbyta do ankimoj. Ju si Parti Demokratike, a keni një plan B, çfarë ndodh në momentin që Berishën nuk e keni në komunikim? Do ta kemi në komunikim. Pra do thyi urdhrin e gjykatës. Ne ekstrem do shkojmë sepse për mua po, sepse është vendim okay. Politik. Ne ekstrem duhet shkojmë të gjithë. Si opozit, si qytetar, si gazetar, si gjithë. Duhet shkojmë në ekstrem sepse janë gjëra që nuk i parashikon ligji dhe i vendos gjykata sepse kshu ka urdhrin. Ekstremi parashikon përse të gjithë është mungesa komunikimit. Të bëjnë aksion opozitar? Përse është mungesa e komunikimit? Është siç po shkojnë ata në ekstrem, ekstremi gjithmonë ekstreme sjellin. Ka për qëllim të mbyll gojën, sikur sa e keni thënë apo. Pra po tani. Dakor. Po tash dhe un këtë këtë po ju. Çdo diktatur këtë qëllim ka të mbyll gojën. Problemi më i madh që u vendos në diktaturën në Roj ishte autocensura. Ata shfrytëzohen derisa vendosi gjithçka pa të skiqe, nuk dilte dot më nga autocensura. Derisa ndodhen ato që ndodhen. Tash ne këtë nuk duhet ta lejojmë. Dhe si ta me këto veprime, këtë po ta çojnë në autocensurë. Dakor. Ashtu të. Tash unë këtë po them. Ajo, si do dalim? Jo, më do vazhdojmë si komunikimet. Do vazhdojmë komunikimet, do ishte gabim i madh se ndalojmë komunikimet. Çfarë do na çojnë burg? Mirë, po ta gjorde ta çojnë burg. Jo, po nuk rrezikohen ju, rrezikohet vetëm zoti Berisha në këtë moment, apo jo? Mos ja çaj hallin zoti Berisha. Jo, nuk po ja çaj hallin zoti Gjata, unë ja çaj hallin askujt. Unë thjesht jam një qytetar që dua të di në këto kushte të cilat ndodhemi me një vendim gjykate, kërkonit të ishte i zbardhur gjykata e publikon një herë. Ju e merrni për absolut vendimin e gjykatës, ka vendosur spaku, sepse qytetarët janë mësuar gjithmonë të kenë frikë nga ligji apo jo. Kush ka frikë nga ligji? Çdo qytetar. Të gjithë qytetarët kanë frikë nga ligji. Qytetarët më të pambrojtur kanë frikë nga ligji i nderuar. Po të gjithë jemi të pambrojtur përpara ligjit. Jo, nuk janë gjithë pambrojtur. Kush është nuk janë gjithë pambrojtur. Për shembull, ti ke sa dush opinionist, media e tjerë, të cilët paguhen vetëm për të sulmuar opozitën e nuk e çajnë kokën sepse tani keni për tani prova për këtë sepse kemi thënë se kush prej nesh mund të amendsoj. E kemi thënë, po duket të qëndrimet, pse nuk e merr kërkush ke sa dush media që nuk flasin kurrë për incineratorët. Që nuk flasin kurrë për 23 milion euro 1 kilometër. Që nuk flasin kurrë për tenderat që i fiton një 23 vjeçar me dokumentat falsifikuar dhe shteti s'di ka gjë. Kishte falsifiku dokumenta amerikane dhe zdinte gjë drejtoria e rrugëve. Ma hodhi thaj. Tash këto kush i ha këto? Si që ka kjo punë kështu? Për këto nuk flet kërkush, nuk ka kështu. Hajde Berisha vetëm te Berisha që në fundit ka 10 vjet që s'ka as gjendor. Dije po t'jap një shembull që sharak. Kan miratu buxhetin e bashkisë Dibër.
Në buxhetin e bashkisë të përinderuar ka një zë, kanalizime dhe kullime. A di çan nën zëri kishte ky? Shpenzime për rinin dhe gratë. Te kanalizimet. Pa. Ta merr vesh tani ju, ju ja keni referuar këtë. Po ja pra po ta them media. Sa duhet gjykatat kanë nevojë gjithmonë nga media dhe politika për të marrë ndjesë. Po ta them në media, po e ngrin ato këshilltarët, ata këshilltarët opozitar bashkiak ma than mu këtë. Ma dhanë edhe me tabele, kam edhe këtu, ta jap edhe ty po deshe. A di sa ka të tilla? Me mira. As i gazetar nuk shkon për terrene, nuk shoti shofi. Të gjithë Berisha, aty e kanë te Berisha. Po nuk ja është çështë e drejtimi, drejtimi opinionit. Zoti Gjata, pse nuk mendoni që ne po ju japim z si opozitë? O zotri, po po te Berisha. Ne nuk po e gjykojmë dhe nuk po e dënojmë. Jepi z opozitës, jepi z opozitës të hapet. Pse nuk e lejon komisionin e etimor parlamentar për udhëtimet private me avion? Miliona euro. Pse nuk e lejon komisionin e etimor parlamentar për çështjen Beketi? E për sa e sa të tjera? Jepi zë, dilni flisni 120 milion euro. Kemi ngritur këtë çështje zë. Oh, kemi ngritur, kemi marrë edhe zërin mbështetës nga ju për ta përcjell këtë lloj problemi. I vetmi grupi personalisht e kam kërkuar në këtë studio çdo profesionist të marr. Po jo sepse po na e kërkoni si media dhe po pa ngresi problem se këto problem është për çdo media. Ke muaj që flitet vetëm për opozitë, gjithmonë kundër opozitës. Jo, po japim zë opozitës që të ngrej kauzën e saj në nivel më të madh, apo s'është kështu? I nderuar. Dhe kulmi është një drejtsin të bëj punën e saj së spaku dhe këtë janë të pagabushëm. Partia është e pagabushme. Nuk po se kemi thënë asnjëherë. Ribet. Cila prej media është ajo që ka mbajtur vetëm? Për ditë ke. Un tani dëgjova dhe lëri drejtsin të bëj punën e vet, edhe ti më the. Këtu nuk mund të bie do të dakord. Jo, unë nuk kam marrë s'është s'ka marrë ndonjë dakord si qytetar, sepse pyetjet e mia janë po aq ignorante. Nuk kam marrë të bie dakord. Nuk kam marrë të bie dakord. Është shumë mirë që s'bien dakord. Është një diçka, E gjithë përqindja më e lartë e medias, e gjithë është vetëm të kapi me Berishën dhe kërkush nuk ulet merret me korrupsionet e Tiranës. Keni një perceptim të gabuar zoti Gjata. Ne sot po mbulojmë çështje, sikurse e pat, e kisha temë të parë të një programi që fare mirë mund të flisja për çdo çështje tjetër. Se nuk bllokoni kur për ze gazetarët ose Erdi Rama nuk i jep përgjigje, të bllokoni të gjithë televizionet. Ne kemi mbrojtur të drejtën jo vetëm të gazetarëve, por të çdo mediave. Unë do ju bëj një pyetje tani që ka të bëjë me opozitën dhe nuk duam as ta akuzojmë, as ta hedhim poshtë. Opozitën e keni ju më vurë, nuk e keni gjë me qeverinë. Nuk ju pyes për zotin Rama tani se si organizon. Po ka qenë korrupsion e mërbur, që mund të pyetet për zotin Rama. Gjithë pyetet, bëje pyetjen se nuk ta përcaktojnë pyetjen. Dakor. Po. Me zotin Bardhi, jeni në të njëjtën trajektore, flitet që në janar do keni një angazhim më të madh. Po, mbaroj pyetjen. Patjetër. Pyetja nuk është relevante për këtë moment. Dakord. Faleminderit. Faleminderit juve që ishit në transmetimin tonë.